Vijojmë të qëndrojmë në Mirë Mëngjes Shqipëri në këtë pjesë të dytë programit të ditës së sotme. Sigurisht do të japim tani vëmendje dhe fokus një problemi të cilët besojnë na shqetëson her pas here të gjithëve, edhe mua dhe Florin këtu në studio. Shpeshherë jashtë kamerave apo gjatë kohës së reklamave, ankohemi që na dhem kurrizin, dhem gjafa, por ne kemi mundësi tashmë që të kuptojmë se çfarë ndodh me gjymtyrët tona, është më tepër me shtyllën kurrizore nëpërmjet fizioterapistes dhe pedagoges Kledia Tani. Mirëmëngjes, mirë se erdhat. Mirëmëngjes, doktore Shkleta. Mirëmëngjes, faleminderit. Kemi në studio të ndajmë me qytetarët një shqetësim i cili për të thënë të vërtetën është bërë problematik kohët fundit nga vetë mënyra se si ka ardhur jeta, pikërisht nga qoftë edhe nga profesionet që ata kanë, por qoftë edhe nga pozicionime të çuditshme edhe për shkak celularit edhe për shkak laptopit që rrim kryesisht të krusur. Hernia diskale është lidhur drejt për drejt pikërisht me profesionet apo mund të shfaqet edhe krejt papritur? Të dy arsyet. Në përgjithësi, hernia diskale, thjesht për ta shpjeguar, dihet që disku ka dalë midis dy vertebrave dhe zonat më kryesore është pjesa e mesit ose e qafës, si e themi, cervikale ose lombare. Ka dy arsye, ose për arsye sepse nuk lëviz shtylla kurrizore, disku fillon del, në një farë mënyre në pozicionet të përkullura, para kompjuterit, jeta sedentare, qëndrimi ulur për një kohë shumë të gjatë, çohemi në mëngjes, nuk bëjmë asnjë aktivitet fizik, shkojmë në punë rimulur 8 orë para kompjuterit, çohemi, shkojmë në shtëpi prapë ulur. Ky qëndrim afatgjatë ose punëci, shoferi, qëndrimi në një kohë të gjatë ulur, mund të shkaktojë daljen e diskut dhe shtypjen e një nervi. Nga ana tjetër, janë dhe profesionet që ngrejnë pesha shumë të rënda, që bëjnë lëvizje shumë të mëdha, sidomos në përkullje dhe ngritje të peshave shumë të rënda, duke mos pasur kujdes dhe aktivizim të mirë të muskulaturës. Kështu që janë të dy arsye, të cilat mund të shkaktojnë një hernie diskale. Më të shpeshta janë të mesit realisht sesa të qafës, por ekzistojnë dhe hernie diskale të qafës të shpeshta në të njëjtën kohë. Kështu që varet shumë nga profesioni. Por si ti kuptojmë ne që këto dhimbje kanë të bëjnë me hernie diskale, qoftë qafës, qoftë edhe të shtyllës kurrizore, apo janë probleme të posturës apo të muskujve? Si bëhet ndarja? Po, ty e shpjegoj. E para punës, hernia diskale mund mos t'japi dhimbje akute si shumë veta që mund të thonë që nuk çojmë dot nga krevati ose nuk lëviz dot mesin ose nuk lëviz dot qafën. Jo të gjitha rastet janë të tilla. Shumë shpesh hernia diskale mund të vijë me kohë afatgjatë, pas disa muajve repetitive ose e njëjta lëvizje gjithë kohës. Simptomat kryesore të një hernie diskale janë ose dhimbje në zonën kryesore ku është problemi te qafa ose tek mesi, ose do njëherë janë dhimbje neurologike, ose dhimbje, si themi, nervi shiatik, që ndjem një mpirje të këmba, ose të duart mundet të personit të ndjem mpirje të gishtave, mpirje në disa zonat të caktuara të dorës. Një mënyrë shumë e mirë për ta ekzaminuar veten e personi është, nëse ka problemet e dora ose të qafa, të provoj të përkulli kokën disa herë para, mbrapa, ta rotulloj dhe të shikoj nëse dhimbja rezaton të dora më shumë. Nëse rezaton, do thot që problemi mund të vinë nga qafa. Nëse nuk rezaton, do thot që dhimbja nuk shtohet, mund të jetë problemi diku tjetër. Në të njëjtën kohë, tek mesi është po e njëjta gjë. Një ekzaminim të mirë që bëjmë neve është që i themi pa personit të përkullet disa herë para, kur them disa herë është më shumë se 5 herë. Përkullet, drejtohet, dhe shikon se si lëviz dhimbja. Lëviz dhimbja shkon më tej, rezaton bëhet më e madhe, ka do një pozicion që përmirësohet dhimbja. Do thot, nëse lëvizja e shtyllës kurrizore, e qafës dhe e mesit, shkakton përkejsim të dhimbjes, sidomos në periferi të ekstremitetet, dyshohet që mund të jetë disku. Nëse nuk e shkakton, nuk shkakton periferi, nuk shkakton përkejsim të dhimbjes, mundësia më e madhe është që të jetë thjesht muskulare. Po, kjo është një moment thjesht e identifikimit, pra, të përcaktimit se çfarë është. Por nga ana tjetër, më pas ne duhet kemi parasysh se si duhet ta trajtojmë? Absolutisht që po. Sepse në rastet, çfarë mund të ndodhi me hernien? Në rastet që kemi ato dhimbjet akute të mëdha që personi nuk lëviz dot nga krevati, normalisht që duhet një lloj qetësie 2-3 ditore dhe pastaj aktivizimi me një hershëm, që shtua kurrizore të rikujtoj lëvizjet e veta në një farë mënyre dhe disku të ketë mundësi të rifutet, sepse disku mund të rifutet brënda, ka mundësi lëvizje. Në përgjithësi, neve këshillojmë që nëse nuk janë të sigurt çfarë problemi kanë, mund të shkojnë te një fizioterapist ose një mjek të ekzaminohen, dhe më pas protokolli terapeutik më i mirë është që të bëj ushtrime dhe lëvizje.
lëvizje të cilat qetësojnë dhimbjen, lëvizje të cilat përmirësojnë një lëvizshmërinë ashtu si korrizore, mobilitetin dhe përmirësojnë dhe rezatimin e dhimbjes. Dhe kryesisht sugjerohet noti në këtë rast, me sa kam dëgjuar, jo lëvizje shumë të forta, apo edhe noti është problematik. Të shpjegoj pse. Shumë shpesh neve i them një ose noti mund të noti është shumë i mirë. Nëse dikush bën not, absolutisht që po. Por, kur e kemi sidomos dhimbjen tek qafa dhe i themi personave të shkojnë të notojnë, duhet të dinë të notojnë në mënyrën e duhur. Shumë shpesh shkojnë notojnë me qafën në të kontraktuar dhe i shtohet dhimbja. Kështu që noti absolutisht është shumë i mirë, aktivitetet shumë i mirë, por të pak të duhet të dinë cila lëvizje i përmirëson dhimbjen. Dhe atë lëvizje të bëjnë disa herë gjatë ditës. Kur bëjnë lëvizjen që përmirëson dhimbjen disa herë gjatë ditës, atëherë fillon ngadalë disku nuk e shtyp nervin aq shumë, dhe në një farë mënyrë fillon disku dhe lëviz, dhe mbase rifutet brenda, sepse në përgjithësi disku del në drejtim brapa, brapa dhe anash, dhe fillon shtypje nga nervat. Duke bërë lëvizjet e preferuara më tepër janë me kokën brapa ose me trupin brapa, në ekstension që themi neve, për kulje brapa, dhe njëherë disku fillon dhe rifutet brenda dhe nuk e shtyp nervin aq shumë. Por nuk është vetëm ajo, por në të njëjtën kohë duhet bërë dhe ushtrimet e ekstremiteteve të sipërme dhe të poshme, ose të duarve të këmbëve, që nervi vetvetiu të filloj të tërhiqet, sepse nervi ka të njëjtin funksion si muskuli, tërhiqet dhe shkurtohet. Dhe duke krijuar elasticitet, lirojmë dhe dhimbjen e tij. Megjithatë, ne po flasim në rastin kur na ka prekur tashmë hernia dhe se si mund të rikuperojmë veten tonë me ushtrime të ndryshme. Por ama ka edhe një fazë e cila mund të jetë parandaluese, të paktën për profesionet të cilat janë me vështirësi fizike të mëdha, për sa i përket atyre që ju thatë pak më parë, të paktën tek përkulja para ose për pozicione të çuditshme siç e ka berberi, që është gjithmonë me qafën kështu. Ose stomatologu, pra janë profesionet të cilat aty të predispozojnë që të vuash nga këto probleme në të ardhmen. Si mund t'i parandalojmë? Cilat janë ato ushtrime që ne mund të bëjmë? Këshilla kryesore të vërtetë është që neve i themi çdo një orë ose çdo dy orë, sa herë të kujtojnë të bëjnë disa lëvizje parandaluese. Nëse qëndrojnë për një kohë shumë të gjatë ulur, çdo një orë, çdo dy orë të çohen të bëjnë përkulje mbrapa. Nëse janë ulur dhe kanë probleme të qafës, atëherë sa herë të kujtojnë të mundojnë të lëvizin qafën mbrapa para anash, të bëjnë disa rrotullime të shpatullave dhe normalisht të ekstremiteteve të sipërme. Në një farë mënyre parandalimi është lëvizshmëria, aktiviteti fizik, sa edhe 2 minuta, nuk ka pse të jetë një gjë shumë e madhe, sa më shpesh gjatë ditës. Dhe njëherë kur i themi pacientëve tonë që të bëjnë lëvizje, thonë po jo se nuk mundem ose nuk kam mundësi, i shpjegojmë, i marim informacion fix në qëfar pozicioni punojnë, kur kanë mundësi të bëjnë ushtrimet. Për shumë nëse është një shofer, sa herë do të ndaloj, të mundoj të dalin nga makina, të bëj disa lëvizje, të qëndroj në këmbë, dhe pastaj të vazhdoj ulur dhe të vazhdoj punën e vetë. Do me thënë këto lëvizjet midis orve të pushimit. Do parandalonin çfarë do lloj problematike që mund të kishte. Megjithatë, risku për të patur hernie diskale nuk është vetëm tek të rriturit apo jo. Nëse i referohemi pak kategorisë së fëmijëve, sa të rrezikuar janë ata që të preken nga kjo lloj sëmundje, nga hernia diskale, për shkak ndoshta edhe të mos pasjes korrekte të vëmendjes së tyre në qëndrim, ndoshta futja e teknologjisë ja agravon dhe ja nxit edhe më shumë. Në përgjithësi fëmijët nuk është vërejtur që mund të kenë hernie diskale. Flasim deri në moshën 18 vjeç. Janë vërejtur raste të reja që do thot mbi 20 vjeç kanë filluar të kenë hernie diskale nga qëndrimi për një kohë shumë të gjatë ulur ose nga mbi pesha. Edhe mbi pesha mund të shkaktoj dhe të përkejsoj hernien diskale. Prandaj shumë shpesh këshilla jonë është jo vetëm aktiviteti fizik, po dhe ulja e peshës trupore. Kështu që shumë shpesh, domethënë deri në moshën 18 vjeç nuk është vërejtur që kanë hernie, por postura e gabuar, mos aktiviteti fizik deri 18 vjeç mund të shkaktojë në moshën 20-25 vjeç një hernie diskale. Se është ulur mosha e fillimit të hernies diskale. Më përpara ka qenë një moshë 40 vjeçare, tani ka filluar 25 vjeç. Deri 55 vjeç. Kjo është mosha më e prekur nga hernia diskale. Sepse ndoshta jeta sedentare ka filluar të bëhet më e hershme. Sidomos këtë periudhën 2 vjeçare, që personat kanë qenë në punë në shtëpi, kanë qëndruar në pozicione të çuditshme ulur,
A kanë ardhur tani pas 2 vitesh dhe thonë, këtë periudhën e pandemisë më janë shfaqur këto problema, dhe shumica me hernie. Dhe këtu mbetemi pak, ne folëm për target grupe, siç janë të rriturit, fëmijët, por është edhe kjo pjesa që cilët ose punojnë nga shtëpia, ose moshat e treta, cilët pjesën më të madhe të ditës së tyre e kalojnë në shtëpi, kryesisht ulur para televizorit. Sigurisht që është një target grup ku duhet të jetë patjetër në fokusin ton, për shembull moshat e treta, cilët nuk kanë mundësi të bëjnë një xhiro të gjatë nga liçeni ose nuk kanë mundësi, domethënë të dinë të bëjnë këto ushtrime. Çfarë do i sugjeroni ju? E vërteta teknologjia tani ndihmon në kuptimin që mund të gjeni informacione si në Instagram, si në YouTube, video ushtrimesh, por të paktën nëse qëndrojnë shumë kohë ulur, për herën diskale të mesit, këshilla kryesore është të qëndrojnë disa herë gjatë ditës barkas. 10 minuta. 12 minuta, gjysmëore. Po sepse pozicioni duke qëndruar ulur, neve qëndrojmë të përkullur. Nëse shkojmë barkas, automatikisht trupi jon shkon në elongim dhe ekstension, që themi, ose përkullje mbrapa. Dhe disa ushtrimi realisht që neve preferojmë të themi personave është që të qëndrojmë barkas dhe mundësisht të shkojnë dhe pak në ekstension, ose në përkullje mbrapa. Ose thjesht të çohen disa herë gjatë ditës, mos të qëndrojnë një kohë ulur. Nëse vëre veten e tyre që qëndrojnë ulur, le të bëjnë ato ushtrimet që kanë pas bërë në kohën para demokracisë, sepse i ndihmojnë në të vërtetë. Kështu që moshat e treta këtë këshilloj. Ecja është e mirë, nuk është shërim, thjesht është e mirë në aspektin që ti mbaj aktiv, absolutisht, por nëse nuk kanë mundësi të dalin, mund të bëjnë dhe hapa në vend në shtëpi. Domethënë ekzistojnë mundësi. Nuk kam se të bëjnë gjysmëore dhe 1 orë në ditë ushtrime. Më mirë të bëjnë çdo 1 orë 5 minuta dhe në kohë ato 12 orë gjatë ditës, po të bëjnë çdo 1 orë 5 minuta e bie 1 orë total ushtrime, kështu që është më efektive për ata. Zonja tani, sigurisht që ju i prekët dhe të paktën ato shpjegimet tuaja sugjerua të ushtrimet e leta, por tani do doja ndaleshim pak në një diferencë. Si duket në Shqipëri është bërë pothuajse trend fizioterapisti në ndoshta me masazh apo me aparatura të ndryshme, teksa ne kemi një problem, por nga ana tjetër dim që është edhe fizioterapia aktive që shkon baraz me ushtrimet që sugjeroni ju. Shpeshherë edhe nga neurolog kemi dëgjuar të shprehen se në një problem specifik akut është e panevojshme që ne të bëjmë masazh sepse dëmton. Realisht sa qëndron, sa e vërtet. Dhe kur duhet të shkojmë te fizioterapisti për masazhe dhe për të përdorur aparaturat dhe kur fizioterapinë aktive ushtrimet. Kjo që thon është e vërtet. Masazhi në të vërtetë në fazat akute nuk ka efektivitet, madje ndonjëherë mund të përkeqësojë dhe problemin, sepse masazhi vetë vetë është relaksus, por krijon inflamacion. Masazhi është një përqindje shumë e vogël që bëjmë neve si fizioterapistë. Neve bëjmë më tepër teknika të ndryshme terapeutike, dhe secili fizioterapist punon ndryshe. Modalitetet ose aparaturat, siç e thoni, kanë efekt në përgjithësi uljen e dhimbjes, mund të jenë shumë të mira në fazat akute, emergjente të një pacienti, nuk shërojnë, kanë efektin si të pini një ilaç që të qetësoj dhimbjen e personit dhe mbase të uli pak inflamacionin, atë inflamacionin akut. Ndërsa realisht përmirësimi më i mirë i çdo personi është me aktivitet fizik. Dhe aktiviteti fizik nga ne fizioterapistët jepet sipas problemit që personi ka dhe sipas fizikut që personi ka. Kështu që një fizioterapist nuk është e njëjta gjë si një personal training që thjesht jep një set ushtrimesh dhe kaq. Ne bëjmë një vlerësim shumë të specifik. Shikojmë problematika, shikojmë si reagon dhimbja dhe japim ushtrime sipas simptomave që personi ka. Dhe në përgjithësi të fizioterapistit të gjithë duhet të shkojmë. Çfarë lloj momenti që kemi dhimbje mesi? Nuk preferojmë të bëjmë teknika pasive, masazhi, sepse nuk kanë efekt, është janë thjesht relaksuese. Që të keni efekt afatgjat, duhet bërë ushtrime në kohë afatgjat dhe ushtrime specifike si pas problemit që personi ka. Megjithatë, për ta kuptuar, sepse njerëzit zakonisht fizioterapinë e quajnë si masazh, ndërkohë nuk është kështu, apo jo? Fizioterapia është shkencë më vete, mjekësim vete që në ndimon e për të evidentuar dhe në pas trajtuar problemin. Dhe për ta parandaluar atë, ne jemi në fushën e rehabilitimit. Dhe thot, neve nuk shikojmë vetëm trupin dhe levizjet, por neve në të njëjtën kohë, japim dhe ide për nutricionin, për në mënyrën se si duhet të parandalojmë problematikat të tjera, si të kenë ato dhimbjet që ata mund të kenë momentalisht, si të trajtojmë në moment dhe të parandalojmë që mos të rikthehen më. Kështu që fusha jonë, neve përdorim aktivitetin fizik dhe ushtrimet,
dhe nuk përdorim medikamente. Mm-hmm. Ky është ndryshimi jon me mjekët në një farë mënyre. Mirë, besoj që këto ishin informacione shumë të nevojshme, jo vetëm për ne në studio, po edhe për qytetarët. Ju falenderojmë shumë që ishit me ne në studio. Faleminderit shumë. Faleminderit që ishit ishim bashkë. Ndërkohë, nga problemet me muskujt, me trupin, do të shkojmë në një tjetër problem. Mua më duket sikur po më ndonin më shumë tani që dëgjova doktoresh. Prit kur do të dëgjosh temën që kemi më mbrapa. Ashtu? Do flasim për shëndetin mendor. Po, të bëjmë pak pauzë. Të duket sikur ke. Jo, e di pse, po, më duket dhe aq më tepër kur përmend shëndetin mendor, më duket sikur po mështohen edhe më shumë. Ndaj e bëjmë, unë them kështu, ta menaxhojmë pak vetë, jashtë dijenisë autores. Futemi në sport, ndryshojmë pak gjendjen emocionale, pastaj shkojmë te shëndeti mendor që ta zbusim pak. Po, ta kishim zbutur pastaj. Sepse do të jetë shumë e rëndë për mua. Kështu që ndalemi tek finalja e ligës konferencës që do të luhet në Tiranë në datën 25 maj, ne kemi thënë edhe sër thënë që çmimet do të kapin. Kështu që për më shumë detaje ndjekim materialin.